Ju të zgjidhni mundësinë për të pasur një jetë më të mirë, për të pasur shërbime më të mira, për të pasur më shumë punësim, për të pasur ujë nëpër shtëpi tuaja, për të pasur rrugë më të mira, për të pasur kopshte më të mira, shkolla më të mira dhe për të pasur një standard jete shumë më të mirë, atë çka ju meritoni shumë më shumë se ç'u është ofruar deri më sot. Ne sot do t'ju kërkojmë votën për të zgjedhur atë çka është më e mirë për ju. Dhe ajo çka është më e mirë për ju nuk është gjë tjetër vetëm ajo çka menduar Alianca për Shqipërinë Evropiane, kandidimin e zotit Viktor Tushaj për kryetar bashkie në rrethin e Lezhës. Sepse është alternativa e vetme për të cilën Lezhë ka nevojë për të pasur një qytet me standarde europiane, për të pasur një qytet që ju e meritoni më shumë se kushdo tjetër.